që ta mbyllim pak me Biankën. Mendoni pozitivisht, mendoni vetëm, mendoni për veten tuaj, mendoni për familjarët tuaj. Niseni ditën me pak muzikë, zgjohuni me energji të mirë. Tani po e sfidoni. Qëndroni me Good Morning Albanians dhe Bianca ndërkohë përpara se të futet në kamionin e saj, në mjetin e saj, në historinë e saj të dashurisë tashmë, të vjetër duhet themi, ëh, në këtë histori dashurie. Është disa vjeçare, po. Na tha që për të zgjuar mirë dhe për të mos e zënë gjumin në makinë, luan edhe pak muzikë popullore. Bianca, do na këndosh pak, çfarë do na këndosh tani në mëngjes? Ke për detyrë të na zgjosh, se deri tani ishim me lajme pak të trishta. Do e thojë edhe unë, jeta vlen shumë, edhe mos mendoni vetëm veten e juaj, por mendoni edhe familjarët që ju presin shpinë, sa do vuajnë humbjen e juaj. Kështu që keni kujdes për veten e juaj, por edhe për të tjerët. Unë ju përshëndes. Me cilën... Cila, nise, Bianca, jepi, këndo. Ja, po s'di unë me këndo, di pak. Pak pra pak, pak nga jo kënga jote, pikërisht, dhe ne këtë duam. I dhe valen lulja ime, i dhe valen ti. Qohu nga zjumi, se do shkosh në shpi. E pas e modifikuar, e pas e modifikuar pak sa Bianca këtë këngë. E mbyllë me bejt, e mbyllë me bejt. Si the, Bianca? Për të nxjerru gjumin. Pa. Në vërtet, në vërtet. Bianca, po kënga jote si e ka tekstin? E ka tekstin zemrush, edhe thot që nuk, sepse shumë bura, kur dola unë fillimet e mija, me ndonin që dola për të sfidu bura. Edhe këta e bëra që nuk du të sfidoj as njeri, që është du të regoj që edhe ne femrat ja dalim të bëjmë disa pun që deri dje janë konsideru pun burash. E kuptoj, na thuaj pak tekstin e këngës zemrush. Atëherë ishte nuk du me ju sfidu, nuk du me ju tregu se e bëjmë më mirë se ju. Ah, po me vi melodike si është? Po ta zhime pyet shumë, pyet të kamionit. E pas ke harru më duket këngën. E ke harru këngën. Kënga ishte dis pra ta.